Ankondi është procedurë konkurruese. Në këtë rast, Ministria e Ekonomisë ka vendosur të ndërtojë një park solar me kapacitet për 100 MW. Për këtë, kemi ftuar kompani nga e gjithë bota që të konkurrojnë me njëri tjetrin. Nga të gjitha kompanitë të cilat kanë plotësuar kushtet dhe kriteret, kompania që ka ofruar çmimin më të ulët për shitjen e energjisë ka fituar këtë procedurë. KOS e blen këtë energji për qytetarët e Republikës së Kosovës. Më herët, procedurat për ndërtimin e kapaciteteve të burimeve të ripërtrishme të energjisë janë bërë përmes feed-in tarifave. Kjo do të thotë që një numër i vogël investitorëve e kanë pasur qasje në këto informata dhe që çmimi është caktuar nga ZRE-ja. Në anën tjetër, Ankondi do të thotë që të gjitha informatat lidhur me projektin publikohen në kohë të njëjtë për të gjithë dhe të gjithë investitorët kanë qasje të barabartë në to. Për më shumë, tutje ata konkurrojnë me njëri tjetrin për të ofruar çmim sa më të lirë. Sa për ilustrim, si rezultat i procedurave të feed-in tarifave, qytetarët e Republikës së Kosovës në vitin 2025 paguajnë 161 euro për megawatt orë për kapacitetet e burimeve të ripërtrishme, në këtë rast të diellit. Kurse, nga Ankondi kemi fituar çmim prej 48.88 euro për megawatt orë, pra më se 3 fish më të lirë. Sipas dokumentacionit të Ankondit, Ministria e Ekonomisë ka kërkuar dhe aktualisht sotron një garancion nga investitori në vlerë për 7.5 milion eurove. Ministria e Ekonomisë mund të tërheqë këto mjete pa kushtëzime në rast që investitori nuk arrin të plotësojë obligimet për ndërtimin e parkut sipas marrëveshjes. KOS do të blejë energjinë nga ky park solar për qytetarët e Republikës së Kosovës. Përderisa ishte duke u zhvilluar procedura e Ankondit, KOS kishte bilanc financiar negativ për shkak të problemit të mospagesës së energjisë elektrike në veri të vendit aso kohe. Për këtë arsye, disa nga investitorët që kanë qenë në garë kanë kërkuar një lloj të garancionit që KOS do të paguajë për energjinë të cilën e pranon. Pra, kjo do të thotë që investitori do të tërheqte vetëm shumën për energjinë të cilën KOS e ka pranuar, por nuk e ka paguar. Jo, një garancion i tillë nuk është lëshuar, mirë po, KOS ka marrë përsipër që të lëshojë një garancion të tillë me hyrje në operim të parkut solar. Secili individ apo kompani ka pasur mundësinë që të tërheqë dosjen e Ankondit dhe të ketë qasje në të gjitha draft marrëveshjet. Për gjatë procedurës së konkurrimit, kompanitë kanë mundur të dërgojnë pyetje apo kërkesa. Dhe një ndër kërkesa që kemi planuar nga disa kompani ndërkombëtare ka qenë ofrimi i një garancioni të tillë. Ky garancion është ofruar për gjatë procedurës së konkurrimit, pra para mbylljes së afatit për aplikime dhe si i tillë ka ofruar siguri shtesë për investitorët. Për gjatë kohës sa ka qenë i hap për procesi konkurrues i Ankondit, Qeveria e Republikës së Kosovës me përkrahje nga USAID ka ndërmarrë një sër hapash për të promovuar këtë ankond. Këto kanë përfshirë publikime në media prestigjioze si The Economist, promovim përmes Ministrisë tonë të punëve të jashtme të gjitha ambasadave të Republikës së Kosovës, promovim përmes vizitave të përfaqësuesve të qeverisë, por edhe të USAID-it në shtete si Franca, Gjermania, Austria, Greqia, Turqia dhe në COP28 në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ankondioni parë solar jo vetëm që ka qenë tejet i suksesshëm, por e ka vënë Kosovën në harë të investimeve për burime të ripërtrishme të energjisë. Ky ankond merret si shembull për konkurrencë dhe për transparencë edhe nga Asociacioni i Rregullatorëve ERA. Në rast që ky garancion do të kishte kosto dhe në rast që këto kosto eventuale do të barteshin tek konsumatori, këto do të ishin kosto të neglizhueshme me rritje prej 0.0002%. Pra, në vitin 2027, një faturë e energjisë elektrike prej 5.000 euro do të rritej në 5.000 euro e 1 cent.